Zonja dhe zotri, mirëmëngjes, mirë se vini në këtë hapësirë informative këtu në ekranin e News 24. Do të dëgjojmë një herë me një zhvillim të fundit. Policia e Tiranës po zhvillon një operacion antidrog gjatë të cilit ka arrestuar 20 persona. Për të marrë më shumë informacione, do të kemi kemi rreth 20 persona. Do të kemi në një komunikim drejt për drejt në këtë moment e gazetarin dhe kolegu Niglish Elmeta Igli. Mirëmëngjes, ka përfunduar me 20 të arrestuar operacioni apo vjen ende? Mirëmëngjes, Klevisa, mbrëmjen e djeshme, policia e Tiranës, pra sektori kundër narkotikëve, ka arrestuar rreth 25 persona në kuadër të një procedimi penal të nisur që në muajin janar kundër një grupi të rrjetit të trafikut të lëndëve narkotike, të cilët shpërndanin lëndë narkotike kryesisht kokainë dhe kanabis në afërsi të lokaleve të natës dhe në afërsi të shkollave në kryeqytet. Ditën e djeshme, gjykata e Tiranës ka miratuar rreth 35 masa sigurie, 5 prej të cilëve janë ekzekutuar më parë, ndërsa 20 masa sigurie janë ekzekutuar ditën e djeshme, pra 20 persona janë arrestuar dje nga antidroga e Tiranës, ndërsa 5 persona të tjerë janë arrestuar më parë në kuadër të këtij procedimi penal, pra kemi 25 persona të arrestuar dhe 10 persona të tjerë janë shpallur në kërkim në kuadër të këtij hetimi. Siç e thash, hetimi ka nisur muaj më parë në muajin janar, në kuadër të këtij procedimi kemi pasur të arrestuar edhe javë më parë në rrugën e Kavajës edhe 4 persona, një ndër të arrestuarit ishte edhe Enea Sulejmani, i cili u kap me 2 persona të tjerë në automjetin e tij rreth 1 kg kokainë, madje pati edhe një përplasje me efektivet antidrogës, ku ky person tentoi të shtypte me makinë pra efektivet e antidrogës. Po ashtu në kuadër të këtij procedimi penal u arrestua nga gjeksia mbikëqyrës policore edhe një efektiv policie i cili i jepte informacion këtij grupi kriminal. Pra, ky grup kriminal për 35 persona, së totali janë arrestuar 25 persona, operonte në kryeqytet në afërsi të lokaleve të natës, por edhe të shkollave dhe shpërndanin lëndë narkotike kryesisht kokainë dhe kanabis. Siç e thash, antidroga e Tiranës ka mbajtur në monitorin dhe në mbikëqyrje këtë grup kriminal dhe me anë të metodave speciale ditën e djeshme ka arritur të dokumentoj me provave mbytarinë e tyre kriminale të rrjetit të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Sipas informacioneve nga burime policore, në total janë sekuestruar mbi 3 kg kokainë, po ashtu janë sekuestruar edhe lëndë narkotike kanabis, ku ky grup kriminal i shpërndante në afërsi të shkollave dhe lokaleve të natës në kryeqytet. Mirë, do të ndalemi në një informacion tjetër sa i takon zjarfiksve të Tiranës. Kemi të Kavajës ndjes Igli, kemi informacione në lidhje me këtë zhvillim të minutave të fundit të mëngjesit të sotëm? Po, Klevisa, një ngjarje ka ndodhur mbrëmë rrethar orës 20 të darkës në repartin e shërbimit zjarfikës të Kavajës, ku punojës të shërbimit zjarfikës janë konfliktuar me dy styre dhe dyshohet që një nga punojësit ka tentuar dhe ka qelluar me thikë kolegët e tij duke lënë të plagosur dy persona, pra janë plagosur lehtë në dorë dhe në këmbë, ndodhen jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Kavajës. Ndërkohë, sipas informacioneve të marra nga burime policore, ka informacione që është daluar një nga personat i cili dyshohet që ka qenë agresor i sulmit dhe kolegëve të tij në repartin e shërbimit zjarfikës të Kavajës, ndërkohë që ngjarja po hetohet nga agjencia e mbikëqyrjes policore dhe në orët e vijme do të kemi edhe një deklaratë për shtyp nga agjencia e mbikëqyrjes policore për të sqaruar rrethanat dhe shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë që ka ndodhur brenda në repartin e shërbimit zjarfikës të Kavajës. E qartë, Igli, faleminderit shumë për gjitha detajet që bërcollet. Të përshëndes. Mirë, do të vijojmë tej me të tjera zhvillime. Rreth 100 persona të dënuar nga gjykata e posaçme kanë përfituar nga amnistia penale, vetëm pak ditë pas hyrjes në fuqi të ligjit, duke përgënjeshtruar kështu deklaratat e ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, i cili siguroi se ligji nuk do të prekte funksionarët e korruptuar. Prokuroria e posaçme bën me dije se 40 të dënuar kanë përfituar falje dhe 60 të tjerë ulje të dënimit. Në një shkrim me titullin Festa e korrupsionit me milionat e borxhit ndaj kompanisë greke Aktor, media greke News Bomb GR bën përgjegjësi ministren shqiptare Belinda Balluku për faktin që kompanisë greke Aktor nuk po i paguhen 50 milionë euro për punën që ka bërë në Shqipëri. Partia Demokratike Zyrtare e cilëson një këmban alarmi rastin e bashkëshortit të ministres Zelina Ibrahima, i cili u konfliktua fizikisht me vartësin e gruas të tij. Në kryetarja Partisë Demokratike Oriola Pampuri, bëri thirrje ministres që të japë dorëheqjen, ndërsa ju kërkoi qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi. GJKO pranoi kërkesën e SPAK për caktimin e masës së sigurimit për personat nën hetim, Alket Deda, Ksenofon Bodo, Selami Lushkaj,
si persona të dyshuar për trafikim të narkotikëve kryer në bashkëpunim në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Masat janë dhënë pas hetimeve për operacionin policor flak në det, ku nëpërmjet detit është tentuar që të trafikohet një sasi e konsiderueshme lëndësh narkotike. Nga ana tjetër, burime nga SPAK bëjnë me dije se tre të arrestuarit janë pjesë e grupit të Gëzim Çelës. Kryeministri Edi Rama ka garantuar marrjen e masave të forta për ruajtjen e mjedisit këtë sezon turistik. Kreu i qeverisë në mbizoi rëndësinë e respektimit të masave për të mos derdhur ujërat e ndotura në liqene dhe dete. Kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Belia i shprehur se është i vendosur në punën e tij për të çuar përpara Tiranën, duke e komentuar protestën e opozitës të martën përpara bashkisë. Belia i tha se vetëm një pjesë e vogël beson tek vandalizimi, sherrri dhe molotovi. Pas protestës së martës para bashkisë së Tiranës, ku protestuesit hodhën bomba, molotov dhe u përplasën me punonjësit e policisë, policia nga ana tjetër procedon në gjendje të lirë tre persona të akuzuar për prishje të qetësisë publike dhe kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik, dhe në kërkim janë shpallur tre protestues të tjerë. I pyetur për dëshminë e Beliaj, dy ditë më parë në SPAK, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi tha se politika nuk ndërhyn në vendimarrje të drejtësisë së re. Në takimin me socialistët e Shkodrës, sekretari i Partisë Socialiste foli edhe për reformën zgjedhore, duke akuzuar nga ana tjetër opozitën se me mungesën e vullnetit është bërë shkaktare për ngjecjen e saj. Kreu i Partisë Lirisë, Cili Meta, hodhi akuzën ndaj sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave Angela Gaçi, duke e konsideruar atë si personin që kontrolloi vettingun e politikanëve dhe gjyqtarëve. Meta tha se Gaçi ka përgjegjësi edhe në aferën korruptive të inceneratorëve. Vendosja e dy personave të sankcionuar dhe të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara në qeverinë e re të Serbisë nuk është pritur mirë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Në një reagim për mediat në Prishtinë, Dashu shpreh ish gënjur që i shefi i shërbimit të inteligjencës serbe Aleksandr Vulin dhe Nedad Popović, të cilët janë sankcionuar nga Washingtoni, do të jenë pjesë e ekzekutivit serb. Nga ana tjetër, SBA nuk luan asnjë rol në krimin e qeverisë së Serbisë, por ne jemi të zhgënjur, theksoi Dashu. Ish presidenti Amerikan Donald Trump u gjobit me 9.000 dolar nga një gjykatë në New York pasi shkeli urdhrin e gjykatës që e ndalon që të sulmoj dëshmitarët. Gjykatësi nga ana tjetër paralajmëroi se nëse përsëritet shkelja e urdhrit, Trump mund të burgoset. Kandidati republikan për president ka pohuar se ai po ushtron vetëm të drejtën e lirisë të fjalës. Ky ishte flashi informativ i orës 8:30. Faleminderit shumë që na ndoqët. Shihemi në aftësira të tjera.